Tema da decisão de posição, não basta a resposta de o chapéu de tona e a ancoacha de luta a se apanora de saia e a de fora. O chapéu de tona e a ancoacha se luta a se apanora de saia e a se luta. Cá de me tomar o problema disso? Por isso, nem me ganho critério, sumi que é isto. Por chamo se a dinheiro, nunca vão me ver, por chamo Roma, se a vez, apo nërtesa të mjeton. Por njeri u tjesh për krijes e shmuar, e ndërsuar të Zotë i Madreshëm, është një krijes me reputacion të madhë, pra ndaj edhe shtëpit e ke marri kuptimin e vetë vetëm nëse njerëzit mbrana se shtëpije, pra ngritën e pjedesale të larta, moral e etike, dhe nuk të njeri se Zotë me vlerat të se të kjeta, je ka përsaquar dhe desimur në Zotë i Madreshëm. Ne nuk të talurë rolin këtu mediatik që të shkumë të prashtë një pyë që ti më përgjigjesh edhe të tamë pëse bashkohet nga dora e majtë një kërë gjitha, pëse se bajtë nga dora e gjarë, prande e majtë nga dora e gjarë, që mëra, ne të mundohemi të bashkë pëse të bëjmë në këtë temë, e cila është në rëndësi, sa e të konë qështë e forcimit të personalitetit të një muslimanit dhe së të mështë një muslimanit të rinisë në përëndim dhe në Evropë. Po dhurë një arbitë parë, qëka është arbitë më shumë? Të duket vetë më shumë hoqë apo profesor? Hoqë. Dhe këndër më nevojë me krenari, pavarësisht nivele në të mekë që këndër me sëtime që më përdu. Për mu nuk ka vitet për të njërë sa të le hoqë, dhe në kuptimi për të jasek të mënë shumë të për një personalitet e dukuhës. Pra ndaj edhe jam për nashë e parë në këndër. Vëmën të shkëse në kërële më në ndër në ndër në nuk ka për njeri më të mirë, sa e të zinë të në rrugë në zonë, në dyshë në tonë jam prebesimtare. Dhe jam prebesimtare. Atëherë, personalitet, shpirë i fuqishëm, personi fuqishëm, karakteri fuqishëm, a duhet me pas kështuar personalitet në sakë të gjatë? Para se gjithë është të ndëruar vëzën e motra, para se të vim dhe kjo përgjide, duhet të faktur me shumë tjetë të rrashë në nësitë. Njeri u është krijes e privilegjuar e Zotë i Madrishëm. Dhe Zotë i Madrishëm ja ka dhënë gjitha afinitetet njeriut për qenë i dinitet shumë, krenarë, personalitet i dëshmuar, e kështë të rrallë. Pra është, njeri me ka prejtën e mije, e ka grumin e mije. Pra ndaj të ka asyrien e zemote që njeriut të mësë ndijet i tijil dhe mësë bënë të pjekje maksimale që të pajiset me vera dhe të alinjë shalë dhe lartë të dinitet i personalitetit. Pra personaliteti njeri ka shumë rëndësi të dashë të vetë. Në rratë pasë për shkak se Zotë i Madrishëm e ka kriua njeri në të ti, e ka pajisën me vlera, ja ka dhënë aftësi të mundsh, të mbizotri, të organizimit, të udhëheqjes, e kështu me radhë, dhe ky njeri pra njeri të sepote, do të gjithë një me shkru anën pozitive të tina. Dhe anën pozitive njeri të shkru, kura i pajisën me vlera të vitit të lata, dhe e kriua një personalitet, i cili personalitet reflekton pasaj familje, në shoqërinë në rejtë e kërëtorit. Ne sot, u mejti, me ka mejti, se në në mësëllë, kemi nevojë për personalitete të të shkuara, të se të reflektojnë dhe puna të le kontributit të rrë është të shmijë në problemat në një. E qafë se volim ka një brunë të mirë. Ne ishtam të akthem këtë brunë të mirë në temën që njërësit janë të lindur në fitra. Dhe fitra është një brunë pregatitur i pasër, si për që e përshkrumë pra islami është që lindër në një shpirë pasër. Dhe të të për nga me realizua përsele, kullë më ullodin, kullë edo anë fetërë, qëtër i lindër, i posa lindër, lindër në pasërdin, në qitërin, e shpirë në ore, pra të që e përmende me një brumë të pasër, me një brumë të minë. Me po këtë brumët, duhet më ngatërë, duhet më pjekë, duhet me më ndonjë për ka në kuretë, nuk më që zbyret këtë në një. Po, disa ka ne i thëmë kështu më rratë, do të mi mojnë pita, do të mi mojnë kështu më rratë. Ko mund të ashtim që është prubin e mirë me mbregatitë dhe me qitë halisë për me hëndë? Po, kemi fjallën se njeri u e ka prezit e mirë, sepse është kërje se do të të fleshëm. Dhe si që është vasë të du në atitë të ndryshme dhe të ndërës se do të më ndryshme ka pa të përsi për këmë dalin njeri. Pra përjetuën si njeri të Zotë më ndeshëm. Dhe për të fjallën se ka brumin e mirë, që në nukëtonë se për një brumin të mirë nuk ka mundësi të të dhjetë një këndjetë, ose të devijohet nga tindarija ti. Por kjo brumë, ose kjo konsolti njeri, gjatë të ndime kjede të zërbote, ka nevojtë si të të popin të krasime.
të shortohet. Si ku përshemë një pemë, e cilën lidhët në obot, ose ty pemë binake. Dhe njënën për e tyre pemëve përshemë, e trajtojna mirë, e krasitme, e shortojna, japin i fond, dhe shkidohet dhe le pukët. Dhe pema tjetër të trasit nuk e prejk me ishtare, aja shkidohet me defekte të ndryshme, dhe dikur bëhet e bezdishme për sytin njeriu. Njeriu të dashur vëllezër është i tillë, e ka potencialin të zhvillohet mirë, drejt, paqë, me objektiva, me mision, por e ka mundësitë të kundërta, pra që të zhvillohet ose të formohet gabimisht dhe pasaj të kthehet pra në një krijesë të çuditshme, bezdishme e kështu me radhë. Por çka e bën për sandjetin njeriu të fortë? Nuk ka dyshim të dashur vëllezër se pikënisja për formimin e qenjes njeriu, për edukimin e tij, për formimin e tij, fillon nga relacioni me Zotin e Madhërisht, nga pika besimit. Nuk do të jetë gjithçka fillon nga e para, e para është me besimin. Pra, për çën personalitet i zgjuar, i formuar mirë, i kuptuar mirë, do të fillon nga baza e besimit. Siç sa hoxha më herët na ditën e pejgamberit sa se njeriu ka lindur në dëshmëri. Pra gjërat të cilat nuk janë të natyrshme për njeriu, njeriu i urren, edhe nëse i vepron ato. Pra mërë në shemë një njëri kohës modele, për shemë, të deformuar, të larguar nga pikonja njërzore, nga vlerë që mëra. Edhe bërë në publik, për shemë. Edhe bërë një anketim me njërës. Kuj qështë dungur këtë person? Të gjithë dhe të sështë në rejnë, kjo. Pse? Sepse gjithë gjithë e cilat nuk është në ratë shmërit e njëri, njëri ju ka kësëtonë. Mirë po, gabimisht njëri ju mund të edhe të sidhën në bjurët i të problemat, në mënyrë më të keqe të moshme. Pra, rrumi një një dërshë një të doshë mëzët dhe personalitetet e muslimanve dërtohen duke fillu nga pikpame e besimit, arsimimi, shkodimi, eksperienca jetës, e kështë të rafët. Në qofë se flasim për këtë rrumë të mirë, kam në cilë që i rrumi mirë krahës buditjes mirë që është në krahës kushtëve të mira që në krahës elementeve, substancave që në mundë në këtë rrumë që është shumë mira, edhe e shohën ne, i thëmë ka ne ka ardhë bruni, ka ardhë maja, mejë, dhe zëmë një me erë. Mirë përsa e shlim në kur, di kushe djekë. Pra përse ne marë, përse ne marë. Ashtë e mundës në përse kjo një rejë si bukër, kjo një e ime të të potenciat e matë të zëmë të madrishëm, që një ditë për ditë për njëtën se mundë të bëhet i pahërshëm, kur ti me legore ki pahërshëm, që të më të rivali kërësorë njërën se mundër, që e përbalë njërën, në sfidon njërën, arnimin të më danë kërësorë, është rivali që shumë që ka. A i krejt investime njërën e bërë njërën e tje ka, që këtë njërën me nëzirë nga pikpate dhe, nga realitetë njërësorë. Dhe me bërë njërën të më danë të pa përshkatë shumë, me bërë të urryër të zotë i madrishëm dhe të të kresa. Pra, kur del kjo, ose kur kjo brum bat i tepër dhe nuk konsumohet më, kjo brum bat i tepër kur largohet prej udrave të Zotit Madrishëm, kur del të misionit fisnit që ka njeriu dhe rëshet në analet e jetës të cilat për shemë rjeda ose rëthana i kjojnë një kusht tjetër të cilë është në një këti. Dhe mos harot ka për më të përmem në një qështë tjetër. Një të se fundë të vëzër i kemi kjoja një që të për të një. Një diri, që i darë është rivali jonë, është të një mëjnë i përderim, dhe misioni t'i është përbale dhe rejtë. Gjdo gjo e mirë të njeriu, ati i pengojnë. Gjdo gjo e mirë që është të njeriu, edukata, arsimimi, shkollimi, personaliteti, veprat e mira, ati i pengojnë. Dhe është të një mëjnë, dhe e të gjithimi. Por ne t'i me një alinë të mbrenqën, që nuk e shumëpi, por shkështë e ushqejnë. Qërë është të një mëjnë i mbrenqën, është ajo egoja e kërkuar. Egoja të cilën nuk e korrigjon feja, nuk e korrigjon morali, nuk e korrigjon tradita familjare, nuk e korrigjon tipare njerëzore, dhe kur kjo ego pra merë kajet ka pushme në qenë njeri ju pra bëhë një kryes e keqe, një kryes që gjeneron në vepa të qia dhe thjesht të të diska e bezdishme edhe për nukën. E shkenë në dhëtë. Kur shetani nuk ishte shetani, kushe mos të shetani? E këtë vjevi të brunë, që mos të abinë në oshë të dhe, është i pyti në akite. Dhe pëse hoqa, po e banë si të kurë më bashkësitës, po të pyti ashtë në të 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 të
që i nani e ka brumi me koni keq dhe s'ka pas mundësit më të bëti keq që t'jem një qarë Shetani ka pas një rol të mirë të afatizur por brumi ti krimtaria ti personaliteti ti ti parë që i posedon a i s'ka mundësit të bëti mirë kurse njeriu e ka brumi në mirë dhe nuk ka mundësit që të rshet në taburin tjetër pra përbojnë fjallë për dy komponente të kundët a njëre të tjetër Po bëjmë fjallë për një qenje njërzore cila përbëhet prej aspektit material dhe për anës fizike dhe anës shpirtërore të një aspektin drejtuaj dhe po bëjmë fjallë për një krijes tjetër që pashtu fizike po për një materialit tjetër por me tipare të trabuara një të sekundet Ato pëse të prashtohëm të pyqe se shetani për para se të i thotë se Zotit nuk i bia ademin në sejtë për para se të prashtohëm Zotit prej kësaj situate, ka qenë i mirë, kushtimishtë të i mirë, edhe se kërën në gjinë i të pesahane në vërëropi, ka qenë në gjinën, në familja gjinën dhe prandaj e thejo urdën e Zotë. Po përveqë është këtu, ose bashkë pisedës, bashkë përveqë që ti nuk e dalë në gjithë këtu, në bashkë të pisedë, dhe përveqë që të ndjerë është komorë, apo jo në gjinë tonë, pa qëtër të ndjerë është komorë. Për ndryshem, një gohë të më të asilë, brahë në nështë të sirë që më njërë. Mirë, ajo përgjë që më interesohë më shumë, Martion, është të sen. Me po me i thunë që shqiptarit e disha, ah, shëjtoni, këtë e në ka bërë neve, kështë me madhë, shëjtoni në ka bërë që ti, shëjtoni e mashtruja që i në tijë, të vlaj vetë, të vjetë e traktorit, shëjtoni ditën e kiametit të të zotit të zotit, unë i është në kryje të të me vjetë me traktorit, në më shkallë të maroj vete, nuk e më rohon shkallë, që të sejë përmi mu. Pika është për para se me dalë në atër, për që të ishte ki shëjtoni, kur nuk ishte me cilësin e shëjtoni, për ishte një prej devoqëve. Edhe kush e shlimi atër në qëtë moment, hra pa me nërë shëjton për me bërë të punë shëjton? Po Gjorë, kjo është shku. Shëjtoni ka qenë mirë dhe në momenti për me dhonë mundësia të bëjë keqë. Së ku për shemë, njëri ju, pëse diria është e shtrejtë të zotë më kishë? Se se vetëm kur është i dirë njëri ju e të regonë personalitetin e vetë, kratjerën e vetë. Sa jemi të kontrolu, për shemë për pedikujna, në kursu dhe shtashmi, karakterin të ndrahatë, sepse kemi frikën shë kamera, kemi frikën shë baba, nana, të njësha. Pra ndaj dhe vëshmëria është kur nuk shë asë kush, kur je vetë. Shka ma me lartë dhe vëshmërija se njeri e të rëmonë për është vetë, kur s'ka kur kush tjetër përveç e dhe dojë. Dhe si si vështë atë një, që kjo është nivelli karakterit ta, e dashtë. Po flasë të panë kalirë në allatë, zë u gjerë dhe për të shka që të prepë sepse me lajke duke provokonit. Ata në të kodune. E kishën sjedet të limituar, edhe i kanë dhe sot. Dhe shëtani s'kishte po të halohën si, me të regu anë e ti i rade. Kurse Zotë i madrishë me dhinte se Zotë vjeni moment, që kjo, po e lezuaj të kërën, kërën e mire gjemi, të fese kanë. Dhe më ka shëmë për gjemi, dhe pasaj është për të vërmu. Dhe të ashtë. Zotë i madrishëm e dinte se në brumin, me që me përkëllumi shalgurin brum të ashtë, në me shpisjetja. Dhe njërë të përsejtë në kuptoj për shra brumi i furin. Zotë i madrishëm... Qëpë si kusha unët po, shka unë kalamës. Zotë i madrishëm e dinte se kjo shejtan i malgur brumin e ka tiju që nuk anon kërë një lakë. Por vetëm vjen një moment, du të njarë një moment që kjo me shfaq me jetë. E kur ishte kjo momenti që kjo temë në realitetin e vetë, kjo i mankunit, momenti kërë përbalë për erë farë me Ademi në samë. Kërë përbalë për erë farë me një krijes tjetër, dhe aje rohati për e distance, se njerë ju ka vlerë bashkën sajë. Pavarësisht kuqimit e ka, në kuptimin fizikë, sepse jo në kuptimin e dominimit. Pra, kërë dha mundësia me dëshmu karakterin në alë të vetin, kjo e dëshmoj prumin për e cilët të dalë. Shëjton, i keqë, rrëgjim, mërgun, i ndonë për i mëtetës, i ndonë për i misionit mirës, se si zë nëmësot edhe teknologjia rafështë, më shëjton ishtë në që ndonë për i shofit, pra si kur se jetë momenti që që të ndonë njerë e për gjithmonë për i mirës, dhe të avesh petë në rralë për cilën edhe i kahia i të mërguni, do bedon dhe vijimi në jetën se mundet. Pra, ka qeni mirë i kushtë të mërtroj, as kushtë se ka mërtru, as kushtë se ka dhe A i brumi ki ka qenë të tim, dhe ka dhejnë allahë të së u gjërë, ka njerë ka dhejnë allahë të shmeratë si i koha,
dhe priti një kohë të qatë mija vite, si zdalojnë kuran, këlletarë në sanehinë me dheri, lef një konsen me kura, dhe njeri ka kalim një kohë të qatë, të me lajë këtë njeri u s'ka gjithu fare, s'ka gjithu të ka qirë një krejtë rjesët, njeri u s'pëmendët. Deri sa dhile momenti me orke tjetë, dhe pasaj të shkëtë të rafin, edhe të qëndrën në mjetin të kretimin të krajtime me të gjërë. Në qëtë se shejtani atëherë ishte ashtu si për ishte dhe rëshini vetë si në tyre, i ka qenë kështu. Atëherë, gjatë Ramazanit, ka thonë për nga me rezonë se shejtani të mbyllën në tërinë. Kushtë të që më të bëjmë neve gjëna e tërë gjatë Ramazanit? Shejtani të më shejtë. A është në tyra e në reale? Kjo shumë në nësë kjo përgjerë. O shumë në dhe hadithë është i përkejtë. Këtë kemi në gjuhë shpesh. Edhe ju vetohemi në Zotin se s'kemi pregatit të debatë kështu. Asë në debatë që s'ki për ati të debatë. Edhe është ideje hoqës, që është dhe është problem të kreatur dhe në mësojnë për hoqës. Por nga njerë në këtë pozitat, pala kushe se se... Jo, ty në Zotë. Jo, ty në Zotë. Bile të kërpe falin në gjësë në Zotë. Jo, ma është problem. Edhe në i besojnë, sa i ka forë si që ka thonë Allah në njerë. E për nga vera ka thonë për shemë, në Ramazan, që në bjude që vrejtët, në bjude në gjërëmën, edhe në bjude në shikatë. Shtrojët të jështë. Kush po i devion njerëzit në Ramazan, nëse shejtani është i përgjë. Por që i gjërë shumë e njështë. Thashtë me herë, janë dy armejtë të njëtë. Njëni është shejtani, tjetër është egoja. Kur shejtani e aktivizon, e trajnon ego në njeriut, a i tërhefet për njeriut dhe egoja e gjurur e shejtani. Pra, kush ka bon Ramazan? Pse i bon tjetë gjënojnë? Sepse egoja që është trajnu në shkodën e të bakuarit, e ka bon këtë nësim dhe ajna në primë edhe për i keqës. Si të zotë i madheshë në kulturat, se inë në nëfse të amnarë dhe bisu me të tërtet kjo egoja njeriut, e tërjet njeriut, gandim pas të bimbje dhe e të donë ja don krizën në mëkatër dhoneja. Pra, kush puna më të tronë sotë? Dhe qështja tjetër, besër, kur themi se janë dy shejtan, dhe di hoqa në komendit e atyri, shejtanve ju ka ngushtur rejti perimetri dhe primit, por zdo që ato 100% s'ka defekt. Pra, ju kanë ngushtu rejti, perimetri, por ata përsëri e kanë e gjenjë rrugë nga cila dhe e nëzitë që ka e nëzitë që e ju për probleme të mundë. Pra, është egoja cila na... Shumë gjatë, zote të rrugë, edhe ju është pra shumë gjatë, inë në nëfse e në arë në misu, me të vetë shpirë, që të letë ato dhe shonë për mizumës, se Jusufi të Arizrami që të jetë këtë ajetë të kronin, që të që të tjerin që të në shqita për të ajetë të kronin. Ne vazhdojmë në letë të flasit për qështjen trajnimi i njeriut dhe i personalitetit të fuqishëm të njeriut që duhet të jetë në publikuar. Atë të cilën e përmendi i hoqë e ndërruar është fjala e kamerave dhe fjala e ne nuk ka nevojt të ndjejmë vetën në qështë mund për ndjejmë kamera të kshëmëra. Mirë po është interesant të se qdo mund të mërë gjeleshanë në të të në mërë e kjale me kumë akriba, ata më është për cilë si juve. Kurse kamera të ti nuk kryhen, nuk kërgjohet bataria. A dhe duhet të ndjenë me nësë si muslimon në tash, që friksuar me këtja jetë të Kur'an të shqipur, se qdo mund të në ndjenë kamera e sote, apo dhe duhet, si bas mendimi tonë, të jemi të rahat shëmë të tijë, saj ashtu është në atinë në edhe, po marë parasish kamerave të tijë dhe jo. A bom në atinë në edhe në mirë, se sa që në njohën edhe gratonën, a gratonën apë gjithë mirë në njohën, bila ato e dinë në përpundër babalave tonë, shka këna po. A në kush tjetër më gëdinë të dhe. Në këtë kontekst, a duhet më një keq, në qofë se ka kamera e Zotit që në ndjekë në nësot, apo në të kundër të më, jo, kamera e Zotit le të ndjekë, sa jo është diçka tjetër, në kërë kamera policisë vindu. Prej kriterë për që në personalitetit dhe shkuar dhe islam, është edhe kjo shkala e dhe mëshpërisë. Dhe të me pasin si si e ju të dhe mëshpërisë. Dhe shkala në e lartë dhe mëshpërisë ku njeri ju ka bindje të thejë, në qëtu s'ka më dyshe, se Zotë e shëfë, ku do që t'jemë? Por a duhet kemi frikë nga shqipin e Zotë? Jo, në kuptimi që t'kemi frikë, si kurse prej gjarëve se i bote, ka mërë se Zotë. Ne duhet kemi ndërgjegje,
ne do ta aktivizoj më shumë aspektin e ndërgjegjes të përgjithësisë në raport me Zotin Madhështor. Sepse Zoti Madhështor në situata pas në kalon njeriu, ai është i njoftuar rëndësisht në detaje. Sheh, veni, dhe gjykon. Pra, kur Zoti Madhështor më thon Kur'an se unë jam diksues i juaj, me këtë ka dashur të rrit njeriu drejt vlerave njerëzore, që njeriu pra të njihet komod këtë jetë, por të bën pjesë të bën përpjekje të pajisjes me virtyte dhe pastaj ta dëshmon para Zotit Madhështor se kjo çënje njeriu ka vlerë dhe din ta respekton mendimin e Zotit Madhështor. Pra ne nuk kemi frikë që shpjegoj të tjerë, jo musliman për neve. Në përlibat e dashës dhe të jo musliman, dhe i dhe kjo pjo që e gjenë për shëmo, edhe ata mendojnë se na kemi na për frikë së madhën dhe Zotit Madhështor, kemi kalu në atë nërmane. Depresion. Kështu e shpjegoj e da. Po në realitet, së kuraj që shkruun për këtë shkërtje, së ku ta shkjohën të vetë të përfitë dhe vetëve. Shkallën e devoshmërisë, në raport me ata se Zotit Shandeni, a i do të kupton se shmiruat komplet për janë të se bote dhe jeton jetë e këtë një të mëshme. Sepse nuk ka jetë këtë një se sa vedu në soazat të ligjeve të Zotit të Madrishme. Pra ne nuk kemi në depresion, nuk kemi amë normal që kemi të Zotit. Por hundra se kemi në aspekt të madhë dhe kjo devoshmëri në raport me Zotit Madrishme, neve në bandë të përurën të kërë të sinqerë të devoshmë është. Dhe kjo devoshmëri të në këtët me qenë Abdullah, me qenë Robi Zotit. Me për me qenë në rovë i Zotit, shumë keq, me këmë në rovë i dikujnë, të kuptoj shti, unë e përkam një për herë të parë, është këtë vëllë e ilahit dhe Allah, o është këtë vëllë e Muhammeden, abduhu vë rësullës në rovë i ti, ka thënë, subhanallah, që shme me këmë në rovë, ne kemi dashë në tonë ma të shqiru, që ma të dirë, e me këmë në rovë në këtë kontekst, me rëmë ma vërë në të rëmë kujtonë dhe të mësu, pa, këtanë, në qovë se ti e rovë i njerit, kush përfiton, ti apo njerit? Në qofë se një rovë i Zotit, kush përfiton, ti apo Zotit prej rovënisë në këtë kontekst? Në qofë se ti kërkon prej Zotit lutje dhe i punashtrohesh atij, kush përfiton me xhennet? Zoti apo ti përfiton me xhennet? Në fakt, kjo rolet e kundërta me kon rovë i Zotit apo rovë i njerit në kryen tonë ndryshe të tonë nga apo jo. Shumë edhe doshë të dhe kërë në rovë i Zotit, rovë, shumë dhe të rishë cilët e para të misionit, në dini se se është përmen fjallë a rovë të kurat, njerës të të nësë kanë mësu në kurat dhe në fejë e kërësi, i ka nërë si argument të këtë shërtje, kënë se kanë gjerë një shkatë të keqë në bimin a rovë të zënë gjerë. Në realitet, pëse do të mërëshë që do të njerë një të rovë? Pëse i do? Se se në fundë fundit, kënë njerë me këtë e kosmosin, është produkt i vendimit Zotë Madrishtë. Edhe kloka dhe që, gjithë shka në gota da. A Zotë Madrishtë, kërë ka të rëndë një ju, e ka të regua fërsirë që ka me ta. Por shka këta fërsirë dhe mshirë që ka në një ju. Dhe një ju një të kse bode, si që potëm se gota, në të gjithë të sera të jetë, shka të standartë, ku përmenet rëbria, nëse një ju bandë pjesë të është në shkullë. A kur përmenet releksion një rëbë dhe Zotë një ju vidë të nërë. Por shemën, këtë jetë të dashë të lezër, një përkrybje para kujtë do të këtë një, ta degradon dignitetin një zonë. Kusht do që do përbën të jetë? Nëse ti përbën dhe përkullisht në shërës të i betinër, ti vishë e ke hurë e ke dekapitilu dignitetin të të. Kurse ne, 5 herë në ditë, përkullemi dhe me balë dhe sejnë, por ne ati nuk përkullemi të nënçmurë. Ne përkullemi krenari, sepse i bim në sejnë dhe rapur alimin. Pra, të qërën të rob, nuk është në qështim kër njeri në raport me Zotit, kurse në raport me gjithë ka tjetë, ma dhe njeri ju mund tjetë edhe robi e veseve dhe qia, njeri ju mund tjetë robe dhe sistemeve të ndryshë, ne kemi përjetu sisteme dhe me datë të komunizmit, se si njerëzi kanë mendu që s'ka sistem tjetë dhe i kanë përkushtu ati me këtë qenje, dheri në vetë dhe nga demo vjallë, dhe në fund e kanë kuptu se kjo shërti është në kundërshtim me parimet e Zotit. Pra, në qenë rovë i Zotë më ndryshëm për neve është të karit e prejëndi mëjmirë, emri mëjmirë që e barë njëri ju në Kur'an, është emri që Allah dhe o rovë i jemë, ja abdi o rovë i jemë. Dhe vetëm prej rovënisë tonë me Zotë në përfitojmë ne. Mirë po Zotë i ka kërtu prej neve i badete, farës që në qëmë ne. Ka kërtu agjerimin, ka kërtu namazën, ka kërtu këtë, ka kërtu këtë. Këto, nga këto i badetet shumë përfitan Zotë apo përfitan me? Se në ka të bërë? Nuk ka ligj
në islam, apo adhurim në islam, apo ndajes në islam, e që në rrëtë parë nuk përfitën e kjo. Pra, qita ligjët e islam, obligimë, detyra, ndajesat, ka të përqizim që njeriu të përfitën e kjo, jo Zotë e përfitën. Sepse Zotë më dhërëshë nuk ka nevoj, sepse nuk ka nevoj fare që ta ndrinë, ajo është i kërcuar të. Subhane hua darë. Nuk ka nevoj që dikush të bëndë diçka dhe t'i bëndë e Zotë. Pra ligjët e islam të dorëshën dhe se, janë për të arruaj të utilitetin njërzuar, për të forcuar ligjët e Zotë më dhërëshën, për të bërë njëri më krenar, për të arruaj të njëri më prejtetime dhe të mërshme. Për të arsyri të dorëshën dhe se, ne të të dhemi njërëse, kër ja spejmon tjere dhe islami, dhe më të konsultasin atyre me një doj dërshmimi se ne musliman nga kuo njësot nga gjërim, se kemi nga gjërim tjo, ja? Nga kuo me kena Ramazan, për shemë, edhe së ku se po e partë një partë të ramë me dhejtje. Jo, dhe jo. Ne tja spingur nga këtë përshmimi pozitiv. Jemi ku e jetu, jemi ku e jetu në djetët më darë të tjetës do. Dhe në pysim se, sepse jemi ku e realizu me adhurim dhe Zotë Madhërishëm, i cili adhurim, thejet në dobi i tonë në njëtë se bote dhe në ngritë e privilegje të artë në botën tjetës. A ju si bare, për tjesë si një shansë e njëna, për të qëndë me tonë më të mirë dhe për të realizua sëratën e të unë a jetë tjetë e se bote. Jetë akord me këtë të njënë, në që se duhet që i badetet tona janë arrendbulli ju. Po? Arrendbulli i ujë nuk është arrendbulli ju. Ata veç në nga gërtikën për njënë në bërë. A i për të cilën mund me simtare të përfitoj energjin dhe të shkëqej të fyra, është i badetit. Dhe a i badetit që një putët në jetën tonë, i bëhet në atë moment i produktiv, kur ti nuk e në zhurmën e i badetit tonë. Si kur turbinat të avionit të cilët në ndezën tonë, fillojnë të punojnë një zhurmën. Mësë përsa këtër nuk e një ma zhurmën. Për shka që adaptohesh me të, dhe ajo fillon të kryoj energji, nga energjia fluturon vetë avionin, fluturon aeroportin. Dhe me tonë ti që e mrejnë dhe në avion përfiton nga ajo energjia. Dhe ne, kër fillon të bëjmë i badete, me namaz, me zekjate, me nivellit të cekuar që ne e duhm, ne fillon për e mëse minë më zhurme në Ramazanit, aaa, erdhë pra për Ramazanit, aaa, tukur belesit e të kaloj, uau, kur dhe fillon qëta kukamet me i mësmejnima, ajo të fillon me kriju energji nga cilën vetë ti përfiton. E në qovë se për kësa energji që përfiton ti vetë, fillon që këtë gjithë të tira jote, dhe ti bëjsh dritë vetës edhe familjes nëndë edhe mohalës nëndë, në cilën dhirë të të duhet, të të naduhet në gjennet, kur dhe të shikojnë Allah në gjelesanu dhe duhet, fityrat të cilat janë të shëndritura për shkak se jënë të shikojnë në sotin e mire. Njëm dhe përfëndime zimër, për para se të përfëndojnë, kam edhe në gjithëm pyeqet të karakterit të pengamere të alisërat për sëra, e qili dhe të nësijë dhe të dikun deri në uroën dhe të pesë. Tumë, amiku imë Ardionë, qëfar personaliteti duhet kështë pasë pengamere sëmë, qëfar karakterit duhet kështë pasë pengamere sëmë, ku ngritët krejt një qitetë këndër ti, ku ngritët krejt ajabarë dhe gjajabarë dhe ti këndër ti, ku ngritën kështu dhe kështu dhe kështu, dhe e tërhejt këtë islam në kush ideologi. Dhe më këtë fikër të ti, këtë mendim të ti e tërhejt dhe e krejt beri në Medine. Kush e përcoj ati në gjithë këtëm personalitet i fëqishëm, këtë kështu krahë sfilëve të panëm në tërhejt? Kush e përdatit për mëndirën e sëmë për beteja të tila, pa të shumë më zonë të më kryshëm dhe urana jetë të qarë dhe zonë të më në sëmë, zonë të më në mërë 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 për në kuë Allah subhanu tajë. Të doshëm dhezër, Zotë më nërishme ka si në shemë në këtë mirë, në jetë se pote, prindojit njëri. Por shemë, në ne pasbit Allah i Gjibrilit, e cilë është kërjesa më e madhe dhe masashit Allah të zërë. Edhe me sëpërvu Gjibrilin, e pasaj Gjibrilin me dalë për i sëpërva me lejnë Allah të zërë, dhe Zotë më fadeve me në shemë në Gjibrilin. Kërë e e që në refuzur, se në e minjerës. A i përdaj e ka me minjerë? Shumë e gjallë. Por Zotë i Madhërishëm, me hikmetën e ti, në ucinë e ti, e përgatit një qenje njërzore, në emër shumë të ma, në kërjesë më të dashën se ke kërjetë e tjera. Meni Muhammed, edhe e bjenë në tokë, më uritë si të mi,
me i përjetu pion të medaljës tjetës, sepse nuk është burë, në kuptimin e modelit të tamë, jo gjinis, nuk është burë a i cili e njehë vetëm njën medaljës, por është burë a i cili pion të medaljës i ka ecë dhe ka dhe në shembur. Për shembur, jetën se botët të dashë të dëzës me njën të medaljës, i ka gjërat e mira, betat, ka ishme, dashme, ku edhi shka. Në nanën tjetër, i ka vështësi, piklimet, mërzit, sfidat, me misionin, profesionin, që mëra. Dhe Zotë i madrishëm, qëka shembur në vatër mes pengamerit? E sjeve pengamerit qa në kohën më të fshirë të mundshme. Më të fshirë të mundshme. Në rëthana më të jashtë zakonshme të mundshme. Kur gjithë qka ishte disparatore. Edhe sjeve një njeri që të rritë si zmi. Ta përjetuar në më të dhenshë më të mundshme. Të rritë të parë. Pa prindë, pasaj të parë me dhijë pa t'i desë dhe nana, dhe t'i kutën krat një ka një, edhe pasaj të hynë në betesis e të kohëdhi Austrië. Dhe betejat, jo t'jeshta, beteja me imazhe, me karaktere mija një qarë. Beteja me shembo të përjeqës e tukë, sa t'ka njërëzit. Dhe pega me sam në model në t'i si pega mërë, në ratë parë si që janë njërëzore, sepse më dhezët e dashur, neve sot të durë një nukatë, që ka posë për nga mbërë, që janë parë së në po për nga mbërë. Një dukat që ka posë për nga mbërë, parë së në po për nga mbërë. Sepse virtutët njërzore për nga mbërë ka posë parë së për nga mbërë. 40 vite si njerive ka jetu si personalitet, i njohën në rejtën e vetë. Me gjitha të tibare që i ka i një muslimani. Një njerive për të rëndot dhe një muslimani për qatë. Dhe pas e Allah e pa ispe, me një pra, kur t'ju flet jetimat, ajo është kampion, sepse ka qenë i timë. Pasaj rritët, kur flet për varfri, a i kampion i ditëm e më të shtirat jetës. Kur flet për përbalën me mamë me masën, a i vetëmi përbalën një shëgjërije patriarkale, e të pëmëshirëshme, pas një kriterje zonë, e vrashë, dhe i letë në bedejë. Kur fletë si prindë, a i pari shemë më të mirë të mundë shumë. Kur fletë për dhe vëshmërin i pari, pra a i fidon gradualisht për 23 vite, ku edhe në shemë më të mirë të njërzimit e tokë. Tu e tu pa i së vera dhe në kytë e cilari i takoj njërijë. Dhe të dashë të presët, me në pasën Zotë i madrishëm për të njëtjen për e penga me tjetër. Misioni jetës kishë me legjus. Me pas dita jetën Kur'an, në Bibël, me pas dita ka jetë. Me qatë kërë, le konfirë Rasulli Allah, ose të në Hasanë. Me pas dita që ka jetë në Bibël. Me në falë Allah, zërë gjallë, ojë njerës. Ju e kini shemë në më të mime i salën e sërëm. Gjysma e aspektit social, në kishë me pa argumente. Por shemë më batesa. Ska të ljufë mi, ska familje. Ska rani asnerë mu pëllava që me grumën familje. Me thmi e që mëra. Qysh të ma një shemë për dikani cizë nuk dhimë me nuk dhimë nga prekuja që vetë? Pra, qka ma një zëzë më ndishu? E dërgërës të dolloj, edhe dhjohën të medalës tjetës. Edhe nëse kemi kone e në shpi, listonë një listë të malë dhe mesitët se kote, kërej shkëllit ja bërë këtik, dhe gjitha i ka dalim për mabiri, së në përës. Gjitha shaka, pesitët se jetë. Dhe gjo teme gjo, pra karakteri fort, kush të dashur dhe të? Në qështë është të balancit e karakteri. Nuk të bandë fuqishëm ana fizike, fuqishëm bandë ana shpitrore. Lidhja me Zotën e madrishëm e fuqizon njëri. I jep fuqim, i jep motiv në gjitha serat e jetës. Dhe pasaj a i jetë gjithon përgjigje një ka një ashtë që ka thonë Allah dhe për nga veri. Pra feja, mësë feja jonë që ka për mësë Allah dhe për nga veri, për neve të me kanë motiv, si që ka që për nga veri, sallallahu alaihi wasallam, dhe ky motiv dhe ky personalitet me se tonë për në mundan. Dhe një tja është u të rogjën e të përshakumës, sepse unë i përkoj këtë popë dhe jemi bashkë, jemi shqytarë, vëzët e doshë. Nuk është gabim tragik me gabu shëqëria, muna me gabu, okej. Por gabim tragik o bu shëqëria s'ka më dhe. Sot po përbohet në kohën tonë bashkohore me humë modelit e njerimit, modelit për sërtetit.
Kjo është rreziki më i madh aspektit të rrezikut. S'është se gabon në rregull, e përmesoj mes. Ama u na humbin shembull, u na humbin personalitetet. Edhe na më nuk kemi shembull të dha, kjo është degradimi më i madh i derave sociale në ose në qofë se në të dhërritin një shembul. Prej në vend të asaj që në humbin, në vend të një shembul konkret, një jërnekin konkret, në qesim 15 jërneket falsifikume. Edhe të është nuk dim tje mërë njonin, pare në falsifikume, e ti ti të bëdoj të je i keqë, se ke marë falsifikume, e ti ti është të mamë në mirë, dhe të fikojnë portet të tërë. Në qofë se të të qëmi një listë me sfidat të cilët e ka herë për nga mërë e sratu, se rëmë krejt të të një krejt që i kam pasu një paska pasu për nga mërë, a ma duhet për qitë ka. Këtu është vila i bari që të ka u veç, për shkak se komplet e la mekët dhe shkën Medine, dhe ju ta popuj me në Medine, si do mos me rastin e mbeke sa të reti Hamzës, që i ta shumë mirë, ta ti ndoni jetimet dhe ti respektori të vujt, kur për qarë se kam ndoni jetim kër isha i vogër dhe jam i vujt kër jam të shqirinë. Dhe në gjopë se ju të ta mërë një atë fuqinë, si në përmendi kolegu i dashur, nga feja ju dhe do të jeti të fuqishëm që mund të titulloj negativisht të dikush të jeshi fuqishëm, dhe një mirë se të jeni të qenëri të fuqishëm nëserë është si kur personi cili ka ushtru në boks. Da e është shumë i fuqishëm në boks, mirë po interesantë se bokserët më të fuqishëm, asë njëherë nuk rrihën në rrugë. Motoristët më të mirë asë njëherë nuk i ka për radarë, sa të jënë profi, sa të nuk shënë në përbukë që shumë. Ata të cilët jënë të fuqishëm, ata nuk demonstrojnë fuqinë në rrugë dhe me fëmijë. Po, ata pëshëtërë jënë të rëhatëshëm dhe jënë të kanëshëm në shumë. Pra të fjotër, në qovë se dhe tjeni të fëqishëm në feju, vetëm se dhe tjeni modetën, dhe tjeni të rahatëshëm, dhe tjeni të burë, dhe tjeni të ambën, ashtë që kur ka thonë Allah në Kur'an, Muhammedun a Rasulullah, dhe dhine na avu e shidda alë të far, ruhamat bejnëm. Janë të Muhammedi është i të rëduare juve. E ata të cilët janë të qafirë kundër juve, jeni të ashtë ndaj atyre. E ata të cilët janë të besimtarë atëshëm dhe njëri tjetër. Po e përfundoj, kur u këthirën në grupi i sahabëve prej luftës në Medine, atë shumë sa që i parën frinë të Medine, shpatë kërcëku me shpatët në luft, dhe u frigoashen, dhe afroashen këtire njërës se ishim fuqishëm, dhe për nga mërë të ashkoni prekni në hatë, sa të jënë të buftë, a të në pjanë të të cilët i këni pa atje. Pra në moment që ju dhe tjeni të fedarë dhe të lidhjen të ujë me Zotin, ju vetëm se dhe tjeni më të morashëm, më të kujdeshëm, më të kujdeshëm fjallë, më të kujtë dhe gjithë të tjera që ka ka. Thumë të dhe më të ndër i pjeqë që ka morë të pjesë? Nuk e di. Atërë për përfëndëm me kashëm e përëndrëshëm që ishë të teknetë.